është gjithmonë në takt. Cili del prej taktit më shpesh? Cili din më shumë instrumente se një? Cili e pret tjetrin ta kem më shumë? Cili bën muzikë më shpesh? Cili ka hun për muzikë? Cili ka hun për muzikë se vesh kërë krejt? Për hun amos në ndrë. Cili i rejgj në ajat më shumë? Mas firkave krejt. Cili ka më shumë durim? Cili s'ka heqë durim, kështu që dhejzët në njerë. Cili s'munët pa muzikë? Tret. Cili ka bu pauzë në muzikë? Në njerë, më thonë kështu. Që ta është mërë pandemi, ja mësë më shti me fujë. Leve por zuë. Le këto kërëtje. Po ti po mësë me fujë barkën, kërët për të fëllëka. Cili e donë jetën e natës më shumë? Klabet dhe. Ti në zemë, po. Cili u lovë të bu muzikë? Karandesime, pra. Mirë jemi. Vesë fjollët mira. Cili u në tu të bu muzikë? Pa. Cili gërhat më shumë? Unë e me sigurin. Cili ti pëlqen flia më shumë? Karandë ty në diasporës. Marral hajnë. Cili shkon në WC ma shpesh kur jeni të bu muzikë? As... Nuk shkojnë. Nuk parashkojnë. Masë zë bëmëj me vojnë. Bëjnë të duqë. Ju faleminderit shumë, po shkojmë me njerë të loja. Shite! E kemi Nesimin këtu për balë, i cili do të luaj lojën shite. Ka me shit këtë karigë, produkti është një karigë, edhe kam i përdur fjallët ta shëshojmë në ekran. Po më duke që kjo kariga jote. Apo? U kone jana, për ja kumë falë t'idealis, së është kualitet fantastik. Ani, që toj ki fjallët që duesh me i përdur, kablo, printer edhe dosje. Dosje? Ullë është dojë qëllë dosje. Po kalëzoj, kërë më ka nalë policia, unë e tu i gra kërët e këmë qitë, në vendë se më ullë e këmë qitë e karikën në të pana. Po. Edhe dosja e parë që e këmë gjykatë është kjo. E dyta, me kablo, mos gaboni, mu furë jo se jo, me lidhë karikën jo se jo. Më karikë veç du të më ullë, karika du të me qenë në nivelin të aman barabart me bateri. Po pse po ma shet ti muqit karik? Se është kjo e veçant? E veçant ka lidhje me qëto fjallë? Se është e veçant se për shambull printer së më nëshë më ullë këta ullësh. Apo këtan? Edhe më kujtu, të më nëmja asil të shilë dhe printerit, më kujtu një fore, ta. I kishë dek boba njone, ta. Shko kalëzoj, ta, veç më si kalëzoj direkt, ta. Silja pak, abdin se më s'pi bjena i shoka, na i zemra, na i sen. Po shkojnë të kalëzën Jo, e t'ka dek baba. Ma larg s'ko ku. Ma larg, largoja pak s'ko ku shkon. Ja, ja, vishë një odhësh për ma larg. Karika do me thonë, kuptohet që nëse e instrumentist ose qëfar do punë që krynë që ullesh në zyro ose diqka, vynë karika, vynë printeri, pa tjetër me pasë afer, karika do të me konsoma stabili që me mëri printerin, kobla, për shambull, kobla mu lidhë me kompjutere dhe me laptop. Kompjutere me laptop, oh, madha, faka. Kompjutere dhe laptop. Këm po hobet besim vetë vetëm kë. A të gjysh në zemë. Unë këtë karik nuk është së më ke bindë me ble. Por, me gjitha të për marë se që shumë a ke spjeguti ma ke përzi. Ka mundësi që i bindë fije unë e vetë. Qëre, me të kalëzu drejt i garantë se blinë, që është shumë strajkjë. Për një me është një për i karika ma të mija, ta është përbona shumë serios. Po. Ma se mi që unë i të kalëzaj qëfar karika. Shumë vajtë. Sinqeri që kjo është një për i karika ma të mira që mundet më ullë të panëgjia në herë. Super. Që që i bleje. Valim të herë, shumë.
Dildon. Për qëllim, a ka nevoj me negociu këto? Jo, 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 na veç a e kishit, po më nëjë a ki mri. A të mandej, zotit e dera ki. Ndërso tash po e presim Armendin. Okej. Me në shit. Syza, a lëviz kjo, a hec? Jo, s'po hec, ka përda shka me bartë. A është do të muvë syza, për pak... s'me shit. Karike të tretë shesim. Wow, qëfar syza. Për është pak t'i bra, bon mi provu para s'mi shit? Po, që është zbërë, rekord. Për ndryshe, Armend, këto e syzat e dejës. Nuk janë ato që i gjenë smoki, e? Jo, nuk janë asin smokive. Ta është të po duke. Se këto syza dëshmojnë që deja ka ardhë. O këthy në emision, do më thonë se ka qenë me Covid e i ka pasë të farë pushime, diqka o knoqë. Ku është Deja? Deja është herë qëtu, herë mrapa në regji, gjithka është Deja. Oke, qenë, një duar të rokitje që u këthy Deja. Një duar të rokitje për Dejan. Kjetër atmosferë, ku ka arë Deja. Edhe këto syza. Oke, fjallë t'i paskëm aty, lule lakër edhe po. Produkti është syze, fjallët lule lakër, portokal dhe pjatë. Po. Këto syze, mas pari të shme dit një sen, këto përndyshe thirin edhe syzet e pisit ose pises, se kur të këqyrsht i ne i ka, kur kërsh mund me po ka e të këqyr. E me ka në është një arsye kështu që të shme dit maj para për me bli. Po mas e nej, lule lakrët po të premtoj, që i si ti blejsh, edhe ja u qëtë pak uj, ato... Qyre, ato kanë me po sukses, ama ju sukses që asë i qëfare, kur ti qeti këto syze, edhe i këshyre të lulli lakra me këto, unë po të bëj, po të premtoj që ti edhe në pazorë këmi janë njës me shqit, lulli lakra, që atë që kanë me dojnë. Okej? Po, okej. Po. E për portokal nuk po di që a me thonë, qyre, mund është lirish këto, me i qitë kështu shmeka, dhe në që shënë, edhe me marë një portokal me hangre me thitë, apo më qëtë një foto unë e të hangër një portokal me këto syza. Po të premtoj që me këto syza dhe me portokal... Me këto syza portokalit duke si banane. Komu të duke fenomenal. Lëboret, ku bilen, tani? Edhe dje që, edhe followerat kanë më të ushtua, dhe nëse qëtë një insta. Po, të një këto e konë si... Qa shumë e rëndësi. Okej. E për pjatë, po të premtoj këto syza... Kjo është ma e mira, për qëka e në dhe pse duesh me i bli. Mos i prek pjatët nëse nuk i lonë mirë. Po? Te dhe që t'ka kritiku dikush dhe më ka thonë s'pilonë mirë. Mos pilonë mirë pjatët. O po t'boj besit jam që të syzë është ku me thonë, o zotë. I pas ke vizlu. Ko ka në treja. Vizlim. Klushin durë. Apo do në gjekimi t'i pruth durë të ta të thonë. Qushin pas ka lonë. Shumë falem deri, Darmen. Dhe në qafsh. Këtohuan shumë në vojshme. Letë një borë. Këto kanë mësët nevojsh me këto syzat duna mi vle pa tjetër. Falim derit shumë. Edhe produkti i radhës është iso një të njëre. Smime të ferime. Shtë me qëllim të kanë bu. Plus me ka pak, a ki pak ka të njëre pa ka pak. Po të njëreja pa ka pak nuk shkon. Dhe ku pa me ka pak? Se cila të njëre duhet me pas ka paku në vetë. Dhe e bleve. Mësë që... Një telefon të kua mërënda. Oke, Gjek... Aladini dulli. A shonë asë fond kongën e gilit, qmimet e perimeve të nxjere? Jo, jo, s'ka nevoj. Po këtu ti ki me mashit këtë nxjere, po këtu fjallet telefon, mikroskop edhe që rape, qa ka lidhe me këtë nxjere? Oke, që këtë nxjere, përveç që mund shme gatu me të shumë mire, e rëzakonshme, do me thani ka këtë... Këto vrimat për me i dalë ajri. Êshtë shumë mirë me i zi që rapat. Adin, së të dhe më... Adin, maqinat për një me së të spëjnë shumë mira, do me thonë, këto larje, tharje, me i spizin mirë, kështu që është lirë, mërë me i shtimi, po i zinë, nuk hinë, do me thonë. Nuk zvukjo. Në fakt, nëse, po, nëse jënë të vogla, lëshohën, dhe në rasjela, nëse jënë të maja hinë. Ti pon të aman kjo. Ti pon të aman kjo, koncentrat vino branët. Tjetra, ndohë disa api produkteve që për një me i zvoglion të jenë tregut kinezës, qa po di, po e ki mikroskopin, do me thonë që të vjen bashkë me të njere, i gjenë, do me thonë, nuk tupin, e ki të sigur. Edhe përvej sajna, ta jepim një telefon, 24 orë, në 7 dit, e ki të hapën, qa do ankete, problem që ki me të njere, e në ati në telefon edhe... Bravo! Shumë bëjnë njere!
Super të nxire koha e. Ako rruta? Shumë faleminderit. Me njerë basë soj të nxire. Shumë falë, Gjeki. Të nxire në syza me sope di morë. Po ke këtë punë dush me pas një karik për me. Po jo, jo. Karikën e mora. Okej, se... Qyre karikën për ta falë. E ki pej shpisë. Ja, pej shpisë. O, shumë faleminderit. Më ki përtu. Edhe tash na po shkojmë të një loj tjetër, që quhet tabu. I kom tre. I kom tre. Nësimi sa po e gjujti telefonin dhe dha i kom tre s'manin. Armendi ma ka prunja pe i Londres, faleminderit vëlla. Jo, lutem. Edhe ty, ja. Faleminderit Armend, se shumë ke i mirë dhe mu shumë pëlqej që ai. Edhe mu ma ka prunja pe i Londres, Armendi. Po e kena... Se ta Londres ishin ma ndryshe. Po e. Dorën e shlire kam vëlla. A... Pëshojmë unë edhe ti qa ka që atje? Po. S'na pas kam nona, alo. Plotësane full. Kemi me lujt. Ajë që nga të regon publiku, që kështë. Pak është ma mrapa me shku nëse mundësh. Falim dirët. Po thotë që shtu, po ty zgudzon me e thonë, të më thonë. Ama spjegoj ju se qka është ajo, minutajë apo të hecë. Asë i farën haleti që i nërejtë senet i qysh. Ashtu lakullim i si film, që i kapë senet. Që i prejnë tela me to, që i prejnë... Dana, normal. E ka gjithë më zgabo me bëgjesë të Shqipërinë. Ti du shme s'pjegu kështot si profesorat. Aaaa, ashtu t'kolli. Hajde, bobo. Edhe një tjetër e ka nësimi. A ki qef me s'pjegu? A të pëlqen? Kom qef me s'pjegu për muzikë, për tjera sanës s'joqës. Hajde, që to që shë s'pjegon? Po, me siguriti, me... Me hyp prej Bregodilë me shku dhe në Dragodan, me diçka dush me hyp nëse si e në taksi me kërtonin. Në autobus. Pajtka. Nice. Faleminderit Nesim, po e thrasim Ison. Hajde, Ison. Profesorin. Letë. Ti dush me olë që atje, Nesim, se mundush me po. Po, Nesim. Faleminderit shumë. Mos e këshër. A je gati me spjegu? Gjemi. Gati kemi lindë. Wow, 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 iwa. Po sot, qysh keshë i publiku, pëse more po keshë i me kësi sene? Maherët, Gjeki na të regoj një batut. Me një far tipi që nuk e përzike diçka me sheqer. Dhe me thonë, nuk i hajke se të ke me sheqer nuk mikona. Banane? Oke, kush janë bananet? Majmuni. Êshtë një diqka, një familje majmuneve që është shumë e madhe që e gjeri pofë. Nice. A e këshojmë tjetërën që është? Oke. Diqka që qajtifi nuk e hake ma herët, bananës hanke me diqka. Me që qërë, po? Okej, na, kur kemi dojnë me lujtë futbol këtë në herë, diqka që nga arnojtë shumë, kër nga beke nana se nga thirke. Po? Qau kohën diqka që nga beke. Buk me që qërë. Bravo. Faleminderit, Iso. Ta është vjen Armendi ullu në vendin e Armendit. Armendi ka me spjegu. Ta është du kur të kemë me ta kryp dhe për. Po dhe mirë, me që kryp shumë bukën këtë në herë. Kejtë edhe na të generat Harron! Edhe Covid-i, ta shpjallojnë fajnë Covid-i. Plus vakcina, sene. Covid-i, në halon, në arrej. Ja, ja, ja. Plus që a e ki vrejt të rrinë me generatës tënde, edhe nuk e vrejnë që ti i rritë, ose i plak, ose se ata duke njejtë, ti duke shnjejtë. Vesh pak ma tu t'je me dalë, vesh kur t'i sheshë. Edhe Facebook-u, avdim, për në qeshë që parë dhe djetë. Plus flasin për plesni, kemë vakt. A jemi gati a jo? A kemi atje në sfond fare? Ja, ku e kemi, Armend. Oke, fjore e porë që e lartë të ty, amë? Po, atje në altë, këto pak, pa i përdojë. Oke, diçka që sjellë dritën, që është pjesë e shpisë, diçka që në lehen me po. Për të isoj... Dritore? Për të isoj. Bravo. Dritoria? Në mua, e sjellë dritën. Jo, në nuk e nana, ma të bërë, se të që është nana Katie sjellë. Hahahaha.
E pas kemi nonet ndryshe, bro. Po që edhe, se cili nonet non veti. Pash. Edhe një tjetër e kemi? Kuku, kuku. E, këshyre tash. Për festa? Po. Jo, e kemi një, okej, e kemi një kafsh që është shtëpijake, është e butë, po kjo nuk është, është e kundër të qasojtë butës. Po, është një kafsh që... Kafsh shtëpijake? Po, ama që e mojnë në përfesta. Në përfesta, përdojnë në mishin e ty në esene. A, qura, qura? Jo. Jo, ama... Festa, okej. Po, është shtëpijake, është e butë, po kjo tjetra është nuk është e butë. Ama se mbojnë krejt, për shabu... Edhe se mbojnë krejt. Po, janë do feja caktume do... Vispa, kate, aska. Po, hatë, po. Ama, nuk është atë... Ajo që e mojnë... Jo, thash jo shtëpijake. Bravo! Super, a ka mos ka dy, jon kon, po, jon kry, shumë valim tire njësë. Ndërso atash kemi me kalu, a pas ka qenë edhe një tjetër këto shumë e bukur. A këthe jemi? Nëse ma japni edhe një, a ma japni? Dea, a ban? Hajde t'lut në Isaja ka me bo pëthojnë. Hajde. Përsta, sriti. Da këshyrim edhe një qenka. Në falni që se kam parë. Rëra. Ta më tregu një fore para të dite. Po? Që i lip ke babës aj pare për diqka. A më shpikoj e për krejt? Okej, shkon... Po edhe për me një fjallin. Po jo, më shpikoj e për krejt këptimin që... Oshë një par sporti shumë i shtrejt. Po? Golf? Jo, si... Edhe po vikendev zakon e shkojnë Prishtina lit... Në një vend caktum për qatë jashkojnë. Që në Kosovja ka një zionik ishë kësy një dite, bravo. Ama... Ama, qka e pojnë askimin? Skijat. Bravo, falem dire shumë. A mi anis? Po. A mi anis? Anis, ja. A u kry? U kry. Okej. Ja, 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 mëse, mëse. A po mëse do t'i vijes tu? Te përbëndoj dhe kitë masterpiece. Ajt. Ajt, sot. Ajt. Qëre, dyshet t'ja tregojmë. Ha, garri. Legit. Nuk jo maj, Mustafa! E kam rritar mendi për i sot. I vërteti. Nuk jam maj, jam një tjener. A ju që kjo ka shumë e fti. A ju. A disa bukën kështë me në shru. E. Po. Hajde këthej në anën tjetër. A ta që edhe një kemë. Jo, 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 po. Në simi po thot, a din sa bukër të kësha vizatu me gjasë. Po dhe, si kështë në po. Po, ja, kështë po, së faktëm. Po, fol i ra. Oke, që ëmë për të adërzojt, për të adërojt të antipë. Po, pa tjetër, dhe në të vishetë. Dhe shë në shumë atë lutëm. Pa tjetër të po, që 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 që. Po, po, që rënej që që kom vizatu në nësimin. Me rolë këtë pasu vizatu. Me rolë. Rolë këne e ke qilu, ola. Bile, bile dhe mikrofonin kom të në tu. Po. Atërë, na kemi me shku të loja tjetër, që është ka konë në kuti. Jam ndosur balë njërë tjetërit një sfit të radhës, Armendi dhe Isa Mustafa. Në zonën rëptësis aty me si! Ska shonës. A i mbëllë njësit edhe në 3-4 tash i hapni, kush kesh i pari. Kus pas kam rria lo. 3-4 tash i hapti, kështë po më t'kallëcët qatë. Keshë. Kështë. A mi bëllë si 3-4 tash i hapë, në pesat tash me dhati 3-4 tash. Okej, 3-4 tash. Hajde dhe një tjetër. 3-4 tash. Tash më rriti para kohë.
Pe pana me ndoj, a gja sa breti shkon si Armen të zemra jeme, më së më korit. Së mu i me rezistu ato. Apo imiton të ja. Që është të vena vena, ka njerë? Kërejt e imitojmë. Nejse unë s'pash nga tentu. Dija di. Nejse në dhe krejt tentuajnë se shtiro me imituar. Shumë, po është shtir, ama është karakteristik. Njerëzit karakteristik është ma let me imitu. Po. A jemi? Jemi. Edhe për një loj? Po. Mbëllë një sytë 3-4 tash. E shtash të kanë me kje, shtash të kanë morsë. Soja. Po dridhën musteset pak, po, që më lidhe? Po, a vi avrim buzën e ka pak si në një... Jo, gjithë! Da, jo gishta, da lidhe, tha, hina në qenë, tha, erë një peshka qenë, tha, më njeke, edhe shqitë, s'pa ta qenë, bata, hypa në dorë. Ta, lemës, ja kaj nënë, ka dorë mjetës e qanit. Tha, pat, s'pa të duke me vjetë, edhe pat, edhe në gjenë të gjithë. Okay. Apo e qesim, tash nësimin për balë i sos, apo për balë Armendit? Për balë Armendit, me që se. Ati ke hupa, shumë ki kjesht. Shumë drejt që i kryqë, kur s'më jeke. E ledzojsh atje veç kesh, veç kesh. O, e du, bre, e du, pa njoha. Me picku vetën, najsan. Pickoje. Me kujtu luftën, anaj limonë, anaj disku. Okej, vartëm. Okej, mbëllësit, tre, kuatër tash. Pispak, pispak. Pi filimit. Pistar gjonë, anje. E, ju tha, veç pak më kam stilë. E, jo, jo, tha veç pak për shkaj të bo, tha, jëmë t'i kaldu vetë i vica, tha, e pëse për një, tha, që dvetë se kom një ala. I së halal të koqë, ishë paske gjithë rrubo, me po këto njeri pëshurë për këtë. E, vërë. Okej, hajde, më bërë në zyrë. 3-4 tash. Ashtë ka rarë me në ljuftë apë në duket. Adin se, ma qaj modhin atin e doganjerve, adin? Adin atin cari, ku shumë, si eshin kur, adin ti mënuash, si jeni e një mirëj, që a kime deklaru. Ta colla, jene dhe dëpëllit shumë të mira, a të shkrymi denimin 300 euro, zunja. Sa kim lisit kërë? Kishë nga 300 euro, da shumë të lesë. Unë e kom edhe një tjetër me polic, po së pëgucëm i o thonë, se po thëmë më spëjdronë, se a e ke po kur të nalin, a e dim për qatë kom nal, po më vjenë mi thonë, jove që kom një ndjenë që kime më kalzu. E zë një. Së s'ka arru, dhe. Tre. Mbëllë, tre, kuatër tash. Po shkuar. Gashtime kjesë, Gjeki. Ahi, më kri, shumë falem derët. Shumë falem derët. Qëta që kemi një loj tjetër. Televizor? Por, para se me shku të loja e rogës, se më rëna nuk e ngojme dhe një kongë e më u kënash krejt. A jeni? Shkeshtu thona. Jemi. A jeni? Jemi. Falem derët shumë. Kujtohet natë e parë, shikur binte në Prishtinë, unë e ti si dy këngëtarë, për shpërisnim për dashurinë. E unë të doja, ti më doje, lukut gjelbë të gërmisë, ynë biqjellë na bënin në roje. Isat gjelbronin prej lakmise, sa rohet o ngrësi e pa, kur pran vera ishte në Prishtina. Unë e ti si dy këngëtar, thuni margje për atë mërina. Sa rohet o ngrësi e pa, kur pran vera ishte në Prishtina. Unë e ti si dy këngëtar, unë i vargje për atë mëri.
binte në Prishtin. Unë e ti si dy këngëtar, është përisnim për dashuri. Unë të doja, ty më doje, lukut gjelbër dhe gërmisë. Yn biqiel na bënin roje, Elisat gjelbronin prej larmisë. Sa rohe do ngrësi e par, kur pranvera ishte në Prishtinë. Unë e ti si dy këngë dar, thunin vargje për armërina. Sa rohe do ngrësi e par, kur pranvera ishte në Prishtinë. Unë e ti si dy këngë dar, thunin vargje për armërina. Në Prishtin, në Prishtin, në Prishtin. Faleminderit, faleminderit ti orkestri fantastik, ju lutem, faleminderit. Mas performancës së mrekullueshme me këngën e të madhit, zemrës madh madhe në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë, këto që sillën shqiptarët, të madhit Sabri Fezullahu, pranvera në Prishtinë, jemi këtu për ta luajtur lojën më të rrezikshme. Faleminderit Armand shumë që na risolle këtë këngë të mrekullueshme. Ne kam kënaqësi. Faleminderit. Ço, është këngë e pavdeshme, kurdo, çdo. Un po thom edhe një not policia në sa më ju thoni dënim veç kreaç të kanë u kry. Faleminderit shumë. A jeni gati për me luajt çot loj edhe a keni frik ndonjë gjë, a keni fobi? Çaj keni punt. Për çit kuti? Po për çit kuti. Sa është ai elefant këtu skos? Ja, ja. Ja, do fatura të rrimës janë çfarë? Kisha ty në tutëm. Kisha ty në tutëm. A keni, Nesim, ti tut është prej? Vëllajnë tut në pijabën. E do një soj e kam, një. Do të thonë, jo tut, po së njimi rahat fëtë me gjosë. Okej. Me flejt me gjosë, pësë kom qepë. Mi, ti tut është bimimit. Jo, po. A këpo tut ka pijabënit? Sejmë, edhe në pijabën. Edhe ti pijabënit. Edhe në pijabënit. Ta hëshimi t'ju këna tut. Apo vjen, Nesimi ka me lujtë. Dha pik njerës. Mu ka tek, më dhët. Kërë që më të thëmë, ka t'ka lëjkës të në autostrad, ka fushko së uvaj, jo që s'ko me hikë tu. Ko me hikë t'ka ka ferizoj me shku në Prishtinë. Se të ti, kur më? Kime najtë qëto, që shtot, edhe kime shti njërë në dorë, knej njërë, nësë do në të dyat për njerë, nësë do njërë njerë, po... Oh my God. A je i gatshëm? A tu pa ishtë spedi, të provojmë. Shop, a me shti durën? Hajde, jepi. Më su tut. Apo... Pap! Apo tutër? Alloj, dit. Po? Që tu ka uj... Po? Peshk. Ka peshk, me zguzon me ndzirë jashtë. A e prike? Një që kam livriti një, që ta e kje i katërën. Se me konë gjarëpën, ta marrë me vetës. Okej, është... Shit. Masë që... Oh my God. E a gjallë është të fyrë. është një peshk, e vërtet e gjete. Por, po e thrasim edhe Isan. Oh-oh. Se ka diqka në anën tjetër. Kënë janë? Ullullirësht, po valimderit. Kush jetën me peshk? Në ranë nëj. Krep, asik. A jam ofër me frekë? Aj, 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 aj. Okej. Hajde, hajde, jepi. Okej. A më të udërsh? Hajde. O, jo ka prekën. A është... Ljovizës e a? Po. Po vjen shumë kështë. Breshk? Jo.
Sati Dukatit? A, këtë me tjerë jashtë. Kali nuk është, sigur. Si domate, më duhet. Bravo! Është një domatin. Ndere? Zero. Vështë takë shyrim. Super! Faleminderit shumë! Ndërsa, që ta është me një herë... Okej. O, në gjithë! Ndërsa, Nesimi diritash s'ka bo kur gjo. Hajde, Nesim. A, përbini qatë gjojnë për tash, hajde, bjerë një gjojnë përnin, dhe ja. A, dhe që është bëbona, si kur në klasë, kur ullëshëm fëndë që kishëm najt provema, anë e diska si dishëm, u mënesha më zvogliu, dishëm. Dhe i bëjshë dy pika të këta dy gishtat, me majtë. Po në morë mu pike dora, se nëse i bën dy pika i bashko nuk të pyjë ty mësufja. Mu pike dora, së zgëzësh amel shumë. Edhe e ke po, kur si dorëzeshe dhe tyrat e shpis, kur të bëjke mësufja, pse, para klasës, gjithë më nukon ka dik gjyshe ose gjyshe, po tani t'i kurirova mësusës men që t'i ki vetëm dy gjyshe dhe dy gjyshe. E i ke shvizu mua ta. Pasëm të tjerë me dik. Ta më shefo gjysh ti se... E dira ta, asë po vidhë në shkollë, ta se më ka dik gjyshe, po del me gjyshe këme e së peshe mësusën. I do gjyshe ta më shefo ta se mësusja. A jo la gjyrë më shefo ti se ti ke dik ta ole. Po shkojmë të loja me rulet. Po shkojmë të kemi? Ta shkemi këtu të ruleti me... Kush po njëzë i pari, kush po këtë i pari me të ty? Ma shpesa sunon. Vesë me shkojmë që ako me ro? Jo, jo, ta shka mundësil kjo prej fillimit. Po kush më gjithë qefa, men? Hajde, unë e po. Kush më gjithë? Se Nesimi më po më dhimët. Se dhe parë. Që shka rritë, që shka rritë? Po më nëna me dojnë që shka. Qa ka ra? Atë ka ndodhur të mos të lënë të hysh në ndo një pub. Nëjherë. Po? Po, pse, arsyja? Mi këmë shku në shorëce. Aaaa. Edhe ajo... Që shpikë në njëzke ardhë. Ajo potëm. Ajo tip ka keme minisht, po bëj keme hiu një. A po, ajo tip ka me minisht, po, bili ajo sa ma të shkur qash ma... Po. Qash ma të gotë? Në saft parë. Në saft parë. E, atë ka ndodhë në herë, Arment? Po, më ka ndodhë, më kanë thonë kod i veshje, se dhune thash, adinë mos diqka, jo, tha e vesh te për mirë për kitë papë, tha nuk më nësh me hi, tha. Unë ja humur standardi që ati papë. Më se konë zanë si pa jenë. Atë ka ndodhë në herë ti mësë me t'lonë me i? Po, se cilit i ka ndodhë? Se... Qa t'ka ndodhë? Qa t'ka ndodhë? Së kom rezervu edhe thjeshtë, së kom ujtë me i. Veç që ka qa? Veç që ka që. Aja ndrojmë venin. Armenda e silë për rejnionin për këtë në. Po, që ishë jo me knatësi. Edhe ti e nëllë ku dëmë vetë. U kry, në edhe s'ke shakua është ajo me... Cila për t'interesoj? Veç pa, gëllo. Që kjo? Drej që kryta. Po. Qa, dy nalë. Ma, pa muzika dole, mu isha me nalë, bre. Që që t'ashtë, t'ashtë vishë edhe pak e zjenë. Ej, ta mënë. Që ajo është e kaltë të rëmë. Pa, shë zotin që. Që aty ra. Cilit kam i ra? Cilit kam i ra, mre? Që se kjo cilë dhe knej? Dhe kneja, e. Po, në të ranë. E, që. Që. Tri. Që shka ajo, tri zonë jo qëment. Malzimi, tre haba për para një. Jo, së di. E tipi që kështë punë me shalic, po... Së kërdit me këcy, tani e këthej, tha, tri zanje që me. A dhe me bo që ato? Tri... Kejtë, ta quve një dhe. Ani me bromen! A, jasha, profa, jasha. Që shke? A dhe shon. Nice. Bravo. Që apo këni qef miro Armindën? Okej, veçunaj. Oooo, ku vidi më shtë rafë ty? Unë jëmë njëri pozitiv o vla. Për ndetje e pomë, shumë i vogël i shkua, se nga kalëzaj fotët. Hej, hajti që ta din me knu. Dhe që rëshë ndreq. Okej, po më dhe pse jo.
A vjen shturmes që me call. Este me noi pak. A të vynaj bit nesa? Po, a mund është me pak? Po, po. Prejni shpoti, o t'il shova syte, kur ti posh, o ruzat në fyte. Që që më rrëmë. Bravo, bravo. Super. A që për shambull, une, po kom qef. Okej. Lesi. Po kom qef nesimit mirodi, qka, që vishë le t'asilim, kështu le dukët që avdhe nështë transparentë. Që për shambull nesimit që ka miro. Ha. Një figur publike. Dhe mi tu. Të famshëm dikon që e një. Me imi tu. Se më djetë. Gjelone, ti je madhështore. Kalo shpirtin që parë artiste, bukuroshe. E veç, ajo përëni që i ka me të kriju këtë bukurin. Të hozamrën. Masara të hozamrën. Ja u hozamrën krejtë. Shumë faleminderit. E, tash edhe ty do të njohë. Apo? Ma, unë e kom ljujtë shumë këtë lojë s'moj. Soj që t'jashtë të cilë e prapë. Një recetë ushqimi? Po. Zipë se koni bindi që zgatumë, shtë. Se, di që s'kemi të. Ajde, dhe të për shambull, një që më pëqem për mëngjes. Për shambull, bukën e thaj, një risk të thotë kështu të bëj mirë, vetë aty i bëj me pak kësë qumësht edhe nuk i djegi mirë, kështu nuk i fërgoj mirë. Që lafta, këtë mamaj, pas se lëmë. Edhe në anën tjetër e bëj një gjysëm avokado me pak piberdzi, pak vajullini, edhe pak limon me doashtë në herë ju, pak kësë kryp, e përzi e shtrydhe ato. Tash këtë bukën e thotë, ja qes vinë, ja qes avokadon edhe ka fshojmë knoqë. Unë untova. Okej, një tjetër, edhe një, vishë edhe një për... Vesh për nësime në? Okej, jo, ej, pasha zotin... Kushe drejtore qëtë? Jo, vesh për insistën, se jo për nësime, unë zdeshta, kjo tha vishë, te linda dhe vetë. Jo, s'po e silim edhe një. Me mitu dhe peta? Ligin për pishtinë zda? As me silim, po. Ashi që onim. Shumë i rezek shumë, se shumë i rezek shumë je. Me të jashtë i gjishtin vesh. Shtu fjolla këllimi së fynë që i thashë në këtë vërteta. Shumë falim dirit. Edhe kemi me kalu të gjëzat, edhe ma ndi kryet emisioni. Shumë falim dirit. Falim dirit. Hello! Tash kemi me i bu që e gjëzat valon, hiq mos ljubiz. Valim dirit, shumë. Rine, të ljudem. Fla ditën shpesh këta. Jo, se më tha që s'kisht pun tjetër matë meqme me bu anyway, tha po rri, tha që nuk kam problem. A shkojmë me po që e gjëzën e parë për sonte. Qka duhet të thyhet fillimisht që të mund të apërdorim? Arat. Një kalablak sene që jënë të mund më thy, që mund më përdorim? Veza, arat. Se di përgjigjën e apë këshyrim përgjigjën, disa përgjigjët të ndryshme jënë këto? Lejthia. Lejthia. A të rarmendia pasko që lua. Veza. Veza. Valerini e ka gjithi pari se u bo nervoza atje pëllot qyrë pune, unë e këtu pëse jom. A shojmë gjërgjësën e dytë, a ju pëqenjë gjërgjësat një me? Vdes për të unë. Birdem. Kuja ke qëllu? Pa e le dzu tri gjërgjësat në flaj. A, sonë. Bile tri. Edhe kur të qëllat tri tjera. Bile tha shpesh i ha me sandveç. Shka jam nëse, kur jam i ri, jam i gjatë, e kur pjakem jam i shkurtë. Lopsi. O, lopsi, o gjiri, diçka që argjohet, qërdo. O, de. Diçka duhet, përse diçka duhet. Bëllaj, edhe njeri kur pjakë e shkurtë. Lopsi. Ashtë i gjarë, s'vë pljohet. E me shkurë është i ri. Ajde, e këshyrim përgjigje në sakt që është. Qiriri qenë ka në këtë rast.
Po, po, rini, rini. Zip se zuka shku menja se ke qira shpin të ashtë, jemi. Këtë periudën e fundit. Apo. Dhe po nëzemi me qira ashtë, e. Kanë kalë të njojme. Po dhe një 5-6 qira është aty në salon, po knaqësh. Pash. A e shojmë tjetërën, a manal një marveshjën të lutëna. Qka është diqka që ka plot vrima, por e mba në ujen? Qyre... Më falzoj sa ki numër në telefon, që mesaj? Zonja e me anë, na i gjenë krejtë kërësit. Qo ma na i mesaj, dhe të gjosh një të shtonë. Se mu ka tekson të gjekë, do në me më qky. Atëher, e ka gjetë, edhe është përgjigja spungjeri. Po më duket, po hajtë ta zhojmë një RDA mës... Po. Me fë, edhe me gjë. Edhe me gjë. A i këshyrim tjetërën? Nësim? Si jo më këtu nësët? Ndrej emrin. Qka është diqka për balteje? Gjeki. Po nuk mund të zhojmë. Gjeki. Mu po më zhe për shërë të keqë. Ari, di që është të përbalë, ari është të përmasë, përbalë, ona, se ka të tush. Qka është diqka përbalë te, po nuk mund të ashosh, unë e di. Ardhëmëria. Bravo! E ka gjithë nësime, e ardhëmja, po. Rini prita që të kime ditë. Trego e manë dejpse. Gjallë kapacitet. A kemi edhe një? Apo jo? E kemi edhe një fare, fare të fundit. Fundit fare. Qka mund të mbash për vete edhe pasi t'ja ja për digujt? Po lej njerëzit të teorinje! Panem derit, ba! Bjeme, ja. Unë e kesh të thonë najfar Karmine, najfar Karmine. Se ku ame shku. Na len rini me lujt, a zonja imi anë! Po. Po qka nëse nuk është në bjeme rini? E qka nëse nuk është? Hajde e gjejmë përgjigjen, o, prit, para se me nadhon përgjigjen, qa po me ndoni jo? Qka mund të mbash për vete edhe paset ja apësht dikujt? Bjamni... Dashuria. E tha njeri. Dashuria. Qa mu ljodhë. Dashuria, po ti sa, Mustafa. Kuj sa, Mustafa, aj nuk e din që a dashnia. Aj se din, kuj e din. Nuk pas kona i tjetëri një sohë, kishtë thonë Prishtina. Edhe të jep, edhe është jemis. De facto, që qërë gjithë është ajë sëpë. Qka është përgjigja, Dea? Fjalla. Aba da s'gipsë në nishtë. Numërën telefonit nëse asë është. Aba në manu shlizë është bëse kajna. Shumë falem dirit. Në një sjenë. Shumë falem dirit që keni ardhë. Faleminderit Armand, shumë kom pas kënaqësi. Ti e din, na kemi fol disa herë dhe kom pas shumë dëshirë me të pas në emision. E vërtet. Po shpresoj që në të ardhmen prap kemi me bo diçka, ndoshta trasim edhe për një koncert, kështu. Kur ta akreditohemi? Kur ta akreditohemi? Po me kënaqësi, faleminderit shumë për ftesë dhe dynë djemë muzicientëve dhe publikut fantastik dhe ATV-s që na ka ftuar dhe ty, Jackie si moderator, faleminderit shumë për gjitha dhe është që i shalla tjetër e kur të vim i krynë më ledhjet pobre, po për ndryshë për me spjegu për publikun kjo ndërtesën shumë e madhe po ndodhin edhe shumë senet të tjera këtu për fundin ndërtesës ka qenë një mbledhje shumë rëndësishme e cila është dasht me pas një qëtësi absolute edhe na e na dëtyru disa kong me i bo me një volum me një volum më të but jena detyru një kong tjetër mos me bo heq, kështu që ju premtojmë që herë të tjera do të kallim atmosferën. Falënderit diso. Falënderit, falënderit. Falënderit nësem. Vesh fjallë dobrejë. Falënderit, falënderit. Na kini një mu. Më ke kënoqë. Edhe tash i përshëndesim shikuesit që po në ndjekin andej fare për te i ekraneve. Natën e mirë edhe takojmë i javën e ardhshme. Natën e mirë.